Një mori ngjyrash, herë të forta dhe herë të buta. Një mori formash të shprehura me mjeshtëri artistike nëpërmjet detit, malit, erës, ajrit, duke u fokusuar në pejsazhet e përditshme që të gjithë i shohim, por mjeshtëria e pikturës na i sjell afër për t'i shijuar. Shtegëtimi i gjethes, kështu titullohet ekspozita e parë personale e piktorit Ermir Llaftiu, i cili pasi kishte marrë pjesë më herët në shumë ekspozita kolektive, vendosi që të vijë me këtë ekspozitë të tij të parë personale përballë publikut dursak. Ekspozita ka hapur dyert në Galeri Nikolet Vasia dhe të tërheq memorinë e pejsazheve që sjellin pjesë nga natyra shqiptare, me një ndërthurje mes detit dhe malit. Artisti u shpreh se simbolika e kësaj ekspozite është e thjeshtë, shkëputja e një gjetheje, për jetim që pikë së pari e ka marrë spunton nga një poezi e tij. Shtegëtimi i gjethes realisht përfshin më shumë esencën ose si themi simbolin e pejsazhit, por në realitet ka një piknisje nga një poezi e imja që nuk është se e kam botu, po që përshkruan atë momentin e shkëputjes së gjethes kur bjen në ujë deri kur këtë momentin poetik. Edhe thjesht forma themi poetike kësaj është e pasyrë dhe në pikturë, është një pikturë që momentin që e bon, ajo është kështë një gjethe që shkëputet nga mua dhe bjen, kjo është esenca. Piktori u shpreh se për shkak të situatave të fundit kishte pasur kohë për të realizuar veprat e tij dhe i ka sjellë si një ftesë për publikun dursak, për të shijuar sado pak momente emocionuese pozitive. Këto punime faktikisht janë bërë gjatë periudhës tërmetit edhe pandemisë, të izolimit, themi. Edhe mund të them se ka qenë e trishtueshme shumë për shqiptarët ose për jetimin që kemi pas. Por që unë kam gjetë mënyrën si më u gëzua dhe vërtet e kam kalu në zlimbjes shumë mirë. Ekspozita e piktorit nga Shijaku, Ermir Llaftiu, do të qëndrojë hapur disa ditë të tjera. Ndaj, të gjithë të apasionuarit pas pejsazhit mund të shijojnë atë nëpërmjet artit të piktorit Llaftiu.